Se pari pa një plan të qartë, transparent dhe të sigurt të furnizimit popullatës me vaksina anti-Covid-19, vendi rrezikon një katastrofë epidemiologjike me pasuje të rënda për jetën dhe për shëndetin e qytetarëve. Planet konfuze, të ndryshueshme, jo transparente për vaksinimin, të cilat shkojnë nga 14 muaj dhe më shumë, njëkohësisht nuk mund të jenë alibi për të braktisur aktualisht me mijëra qytetarë të infektuar dhe dhjetra që për fat keq po humbin jetën çdo ditë. Vetëm kriteret shkencore të gjendjes shëndetësore dhe të moshës të vendosura ndërkombëtarisht janë ato që duhet vendosin përparësit në vaksinimin e popullatës. Kriteret e ndarjes klasore, preferenciale dhe të përzgjedhjes arbitrare dhe selektive të njerëzve për të marrë këtë shërbim etik janë tipike për diktaturat dhe diktatorët. Nuk mund të lihen më qendrat spitalore dhe sidomos shërbimet reanimatore pa pajisje jetëshpëtuese si respirator, ventilator, ECMO e të tjera dhe barnat e domosdoshme për të luftuar këtë pandemi kërcënuese.